Ulja e ndjeshme e temperaturave ka sjellë rreshtje dëbore në zonat malore të vendit dhe rreshtje shiu në të gjithë Shqipërinë. Në aksin Bokset vijojnë rreshtjet e dëborës, ndërsa mjetet të borë pastruese po punojnë për pastrimin e rrugës. Qarkullimi kryhet me goma dimrore, ndërsa rruga është e hapur. Në rrugën e Kombit ka prezencë akulli në segmentin Fan Kolç, ndaj drejtuesit të automjeteve duhet të tregohen të kujdesshëm. Në afërsi të traut në rrugën e Kombit është shënuar një aksident ku një automjet ka dalë nga rruga, fatmirësisht pa lëndime në njerëz, por vetëm dëme materiale. Për nxjerrjen e automjetit të aksidentuar, është bllokuar për disa minuta krahu i autostradës për në Kukës. Në Dibërbora ka rënë deri në lartësi 900 metra mbi nivelin e detit, duke përfshirë thuajse gjithë bashkinë e Dibrës. Megjithse nuk ka probleme në bllokimin e rrugëve, banorët e fshatrave i druhen dëmeve në bujqësi, sidomos në frutikulturë. Bedri Tëpuzin nga fshati Trepçi i Dibrës shprehet se kjo borë është e pazakontë dhe nëse shoqërohet me ngrica, dëmi në frutikulturë do të jetë i madh dhe i pashmangshëm. Gjitha pemët kanë mbaruar lulëzimin e kanë kriju kokrën e kjo borë detyrimisht i prish. Prodhimin e çon zero. Gjithë mundi e shërbimet që i kemi bërë deri tani shkën zero. Qeshije, dardhe, harre, kumulle, gjitha pemët kanë ashtu, kanë mbaruar për atë procesin e pjalmimit e krimin e kokrës. Tani vetëm shteti të vijë, të verifikohet, shofen teren, edhe të na ndihmojë, për ndryshe ne jemi të falimentuar. Këto janë ato që na shqetësojnë ne si buq, si pemëritëse, si blegtore. Gjitha janë të lidhme me natyrën. Në Fur Studën, në njësinë administrative Steblev dhe në të gjitha fshatrat malor në rrethin e Librazhdit janë pushtuar nga rreshtjet e dëborës, trashësia e të cilës shkon 5 deri në 15 cm. Dëbora ka rënë edhe në fshatrat malore të Elbasanit dhe Gramshit, dhe rreshtjet e saj vijojnë me intensitet mesatar në lartësinë mbi 750 metër mbi nivelin e detit. Sipas emergjencave civile nuk ka situatë problematike, por ekipet e emergjencave dhe shërbimet publike janë në gatishmëri për të garantuar normalitetin e jetës së qytetarëve në çdo rast situate që mund të krijohet nga mbi zotërimi i motit të keq. Kanë mjaftuar vetëm pak minuta rreshtje të dendura shiu që vlora në shumë segmente rrugore të mbushet nga ujë. Problematika janë vënë re në zonat Albano dhe Romina, zona pranë kishës ortodokse, por edhe në disa segmente që lidhin bulevardin e Vlorës me rrugën transbalkanike.